Doktor Gjek Marinaj, shërbestari poezis. Kur një poeti i ledzo në vite poezin e ti, ndërsa të ka goditur në shënë qysh me e parë, me gjunës, bukurës, me do që shënjimi i ti me kalimin e kohës, do të jeti një eksperti në konsolidimin e perceptimit poetik, gjatë ledzimit dhe me një plotni artistike të pa fund. Në këtë kontekst për goditje në shenj të parën gjatë ledzimit e kam fjallën për poezin kuajt, një poezi që u ledzua me a ndje ga shumë shqiptar para se të përmbyse komunizmi, se cili ledzues gjente vetën e vetë, por sidomos domos ata të panën shtruarit e diktaturës që e ledzoni në përburgje, ndërsa në qilin e liris, por shfaq e që po i bënin zap shtypsit e liris. Ja se shkruan poeti doktor Marinaj në këtë poezi kush që kalë mbreti, posti që i lartë, kush që kalë princeshe, i bën shalë të kush që kalë fshatari, patë samar me kashtë, kush që kalë i egrë, të rjetën fjeti jashtë, po qem dhe mbetëm kuaj para një Në këtë paragraf të shkruar më lartë, gjej rastin të përmënd shkrimtarin me famë botërore, kandidatin për qmimi Nobel Kadare, i cili duke lezuar poetin ndër të tjera thotë. Në universin e ti poetik ka një harmoni të mrekullushme Midis shpirtësis Balkanase me vjetra e kontinentit dhe asaj planetare Si që shpesh me poetët e vërtet Kjo harmoni kalon nga jeta të vepra poetike dhe anasjeltas Dialoshi 19 vjeqar e kështë ndirë në palcë të shpirtit Në brut të malsisë madhe atë zymë të si dhe kanosi regjimi Që pëndodhëte në rinin e ti të hershme E kishte par në duart e reshkura dhe tërkalo blumavi të në nësëti të shtrejnët. E kishte par në të qarat e tokës dhe gurët e kaldrëmbe, punën sfilit të babajt dhe gjithë të vuajturve. Ndaj dhe është kjo harmoni perfekte, poetike dhe jetësore në veprën e ti duke uaratisur përfundimisht për në botën e ëndrave. Poeti Marinaj pati një njitje shkallë-shkallë në fushën e letrave, jo vetëm shqipe por dhe botërore. Maja e penës të ti i kaloi kufit e kohës dhe kjo falë fatit që e soli në botën e qytetruar, në botën e vlerave. A i me librin e ti lutje në ditën e 8 të javës, pa dyshim që kryoj tempullin e letrave që e ngrejnë atë në nivelin e poetve më të mirë të kohës, duke shkruar me një super estetik të epërme dhe maramëndje figura shartistike. Me një densi mendimesh filozofike dhe një gjutë kulluar Shqipe, vetë varë gu lirik i marinaj ngredal goqanike që trondisin zemrat e ledzusve, por dhe bëhet lambushk shpirti për të ndryshuar e rësiren gjërë në fund të tunelit. Librat e ti poetik janë universal, ku spikatet artikulacioni original e një profili poetit rallë. Mendimi i thellë ravizon, pena e tij filtron gjithçka dhe ligjërisht hyn në hierarkinë e lartë letrave, i cili ka një çerek shekulli që merret me poezinë qytetare dhe moderne në bot. Poetish në lëvizje, ecën fluturon, nuk ditë të ndalet me Pegasin e tij, që të duket sikur ka zbritur nga një tjetër kozmos, nga një tjetër botë. Në poezitë e tij kemi modelin e një poeti tejet human ku fjala e tij e bukur ka fuqi të ndritur, sugjestonjuese dhe erher e vështirë për të kapur kotet e procedimeve metaforike që tepërtojnë aq thellë. Sidoqoftë, fuqia sugjestionuese e poetit Marinaj lidhet me botën e rilindasve shqiptar dhe botën e shkrimtarëve të mëdhenj amerikan, sa të duket se Umberto Eco shtulur këm kryq kur thot se librat pisedojnë me njëri tjetrin. Për posë kësaj, autori bën dhe humanistë të mëdhenjë, herojnët, njerëzit e, herojnë, e thjeshtë që janë në botën tjetër të flasin dhe të nga drejtojnë të ecim në udhën e Zotit, si për shëmull në poezin për nën Terezen. O Zot, sa vështir jetaj e saj, imbyllit klapat, prap se prap, mi distyra jom beti, si një ekuacioni pas gjithur deri në fund, ma nga libri Lutje në ditën e të të javës, faqe një qindë. Dhe kësaj poezie me dojmos kërkon njoje të thellë për figurën komptare, herojnë komptar, sidomos për brezat e rinjë, sidomos për të kundërshtuar zhbërësit e historisë, të cilët në antitez me bukurit manitset poezisë marinajs, sielin veç një shpun djesisht të zeza që duan të injektojnë si drog në shpirtrat e ledzuesve. Nuk ka poet që nuk i këndonë vëndlindjes të ti, s'ka poet që nuk gjenë frëmëzim nga foles kësaj lindjes, por jo çdo poezi e tyre mbahet mend, siç mbahet për shembull poezia e rilindasit madh Filip Shirokës për Shkodrën si U dha mbar, se ertë pranvera, shkonda dyshe të i fluturue, prej misirit fusha e male të i kërkue, në Shqipni shko, pra fluturim, shko në shkodër qytetin tim. Kër le shirokën, me do të kujtojt pasarë si ti devoqëm poeti Marinaj me poezin shkodrës. Jo, mos i mbyll dritaret e kësaj mbrëmje, ndjenjat e mia në qelin tënd vetë të tin, si zoj të utuar që shtektojnë plot dhimje, shkodër, shkodër cicërojnë. Thel bi estetik i vargut poetik të jep një ndjesi të veçantë, veçanërisht për lexuesit e kulturuar që e njohin thellë letërsinë. Marina e siel dukurit të reja semantike në ligjërimin e ti poetik, në ligjërimin e pazakont, që ka tregon talentin e ti brilant dhe punën këmgullse për ta njërë në palc, letërsin dhe teorin e saj. Poeti Marina ishë emblem e poezisë të diasporës dhe me gjerë, Poezit e ti kanë thukëtsin e një mjeshtri rëfimtar e një mjeshtri të poezis kësiel a qëholë kënajsit estetike të ledzimit. Poezia e ti ishtë në shërbim të humanizmit, të patriotizmit, të dashurisi nore, të atë dheut, të fluturimit poetik, është vlerë e paçmuar e identitetit kombëtar. Temat e ndryshme që rrot poeti në librat e tij janë gati të një poeti hyjni që Zoti e ka dërguar me misionin e bukur të fjalës për të sjellë paqe në tokë, për të sjellë atë ndjenjë kaq të bukur që botës së çakërdisur më së shumti i mungon. Në në Nëse shumë lexuesve në botë do t'u rekomandoje leximi i disa poezive kulme të autorit, me dojë mos nuk do të kishim kaq shumë terore dhe frikra ndër popull të qytetruar apo në zhvillim. Poeti për fjalën dashuri, për shpirtin e tij sa qielli i pastër, muroset si tek balada e murimit rozafës. A i murosë brënda si tek poezia rëfimi Rozafës, fjalën që siel kopezi, si nën si në preteksin se të gjithë patën të drejtë, edhe unë murosa brënda vetës fjallën vrasje. Kushtdo që e ka lezuar dhe lezon poetin Marinaj, apo ka pasur fatin ta këtë njohur direkt, me dojmos që a i bëhet kretësisht i besueshëm, sepse a ishë jo vetëm një predikuës i fjallës së bukur, i artit, i humanizmit, i letërsis, por a i është dhe me vepra konkrete. Një shpirt ka që umanë poeti dhe një riu, bën që vetëm ma i mund të kryoj rrymën letrare filozofike, protonizmin, që një jetë në qarqet intelektuale letrare në Amerikë, një rym që mbështetet vetëm në energjin pozitive, për të çliruar vetëm energji që ndihmojnë njerin për të menduar dhe vepruar pozitivisht, duke eliminuar negativitetin, duke eliminuar ngarkesat negative që mirërisht ndodhin shpesh midis nesh. Marina jo vetëm që krijon dhe i sjell artit botëror një krijimtari të përkryer, por ai arriti të jetë dhe një ligjërues profesionist në auditoritë e Universitetit Amerikan, i cili dëgohet me ëndje të veçantë. Poeti me botë të pasur shpirtërore, qytetare, ka sjell vargun e sofistikuar. Poezia dhe gjithë vepra e tij është një sfidë e kohës, për të cilën unë guxoj të them dhe jam e sigurt se një ditë vepra e tij do të jetë krahas nobelistëve, sepse krimtaria e tij ka një përsosmëri estetike, një nivel të lartë harmonie të të shprehurit dhe botës së letrave i sjell ringjalljen. Poezia e tij sill një përvojë të jashtëzakonshme praktike dhe shpirtërore, ka përvojë midis dhunës dhe lirisë, midis demokracisë dhe diktaturës, midis këtërrës dhe dritës, midis kandilit dhe dritës, midis kalit të princeshës dhe kalit me kash që flinte jashtë. Poezia e tij është siç shkruan shkrimtarja më famshme moderniste botërore Virginia Woolf, si every secret of a writer's soul, every experience of his life, every quality of his mind is written large in his works, që do të thotë në Shqip, gjdo sekret i shpirtit të një shkrimtari, gjdo përvoj e jetës të ti, gjdo silësi e mëndjes të ti, është shkruar me shkronjat të mëdha në veprat e ti. Poezia është e bekuar nga duart e nënës së poetit që e ka shenjtë dhe duket sikur thuret me shtizat e trikove që punonin duart e saj të arta, nënës që e donte aq shumë, i cili në poezin kushtuar asaj shkruan. Ledzoj, duart nënës, që fytyra i me të ketë vlerë, gjithë shka në vijat të hola, ose brazda të tela, mozaik halesh, duart e saj prej shenti, port, ku vaporët e vojteve, ndalen për të kaluar natën. Nga poezia, duart nënës, faqe 82. A i gjenë muzë për ndeshën e frumzimit me cicërimat në të zoqve në lisat e brutit nga shtë origjina e poetit, me dritat maramënse dhe apsirën e pafund të demokracisë kurit dhe u bëbur poeti dhe frumon në përjetësi me bardësin dhe gjersin e zëmrës ti e cila pulson me ritmin e vargut që mbushet me gjak të pastër Gjek Marinaj. Si ledzues ndjej në shpirt dhe ripohoj, vlerësimin që i ka bëru oltësojnë ka fituesit shmimit nobë në letërsi në vitin 1986 i cili thot. Kur mi ku im, profesor Gjeri Ku, më tha se kishtë zbuluar një poet të veçantë, nga të gjithë poetët që ja i kishtë ledzuar më parë, me ndova se poezit që mi la për të hedhur njësy, do të ishin të shkruara me numra apo simbole abstrakte e jo me shkronja vetëm pasi lexova ato të cilat mbanin për autor poetin Gjek Marinaj e kuptova se ku ishte fjala nëse marinaj vazhdon të shkruaj kështu ka gjasa se një ditë jo të largët e gjithbota letrare do e kuptoj do mëthënjën e fjalëve vlerësuese të profesor kys për gjekën Herëherë si poet të rralë në botë që ju ledzojt poezia me ajë qëndje dhe që duken si profet dhe poetin shqiptar Gjek Marinaj të duket si një profet, ajë thjesht është një shërbestar plot kultur i poezis që dit ju shërbej poetikish duke filluan nga njerëzit e thjesht dhe deri të piktor të famshën botëror si në poezin jeta dososet më vonë, kushtuar Vincent Mangogut dhe jasesi. Koa e fëmizuar futë këm të voskla në këpuc të tua të e një tura arti dhe si e ndacake vetet matë veten, me lartësin mi dy poleve të globit, jeta do soset më vonë, sepse ka shtangur para lule djelit tëndë. Mjeshtri poezis Gjek Marinaj i ka kaluar kufitë, A jetën lishëm në përbot me librat poetike, aqtë lezuar dhe vlerësuar në dërko të duket se shë një Van Gogh i poezis i cili si ishte një nga themelusit e pikturës moderne. Gjek Marina mbetet një shërbestar i jeshë zakonshëm i poezis, sepse lezusi her shtanget magjishëm para vargut të ti poetik dhe her kërkon të ari fluturimin e kalit në fluturimin pegasian të shërbestarit të poezis, doktor Gjek Marina. Në këtë ditë të veçantë të jetës tënde dhe të botës së letrave këtu në diaspor, ku na hodhi fati të gjithve, të uroj për së largu. Gëzuar 50 vjetorin e ditëlindjes dhe paqë bekimin e Zotit për gjithmonë. Me respekt dhe mirënjohje të veçantë, në pamundësi për të ardhur aty, Kozeta Zylo, New York.